5 qytetarë shqiptarë kanë mbetur plagosur si pasojë të tërmetit në Amatrice në Itali. Ministria e Jashtme ka konfirmuar zyrtarisht se të plagosurit ndodhen në spitalin Gemelli të Romës e janë jashtë rrezikut për jetën. Personeli i ambasadës së në Rom ndodhet në terren për t'i ardhur në ndihmë çdo qytetari shqiptar për këtë arsye. Është vendosur edhe një numër emergjence. Jo kaq të gjithë krerët e shtetit shqiptar i kanë shprehur ngushëllimet për tragjedinë vendit fshinj i Italisë. Presidenti i Republikës Bojan Nishani në një mesazh ngushëllimi drejtuar homologut italian ka theksuar se në këto momente të vështira shteti shqiptar ndodhet pranë Italisë. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta u ka nisur dy telegrame ngushëllimi, kryetarit të Dhomës së Deputetëve dhe kryetarit të Senatit italian. Ndërkohë që kryeministri Edi Rama ka përcjellë në rrjetet sociale ngushëllimet e tij për familjet që humbën të afërmit nga kjo tragjedi. Edhe lideri i opozitës Luizin Barsha ka shprehur dhimbje, solidaritet me popullin italian dhe qeverinë italiane në këto momente të vështira.